Në Durrës janë të përcaktuara dy ambiente që funksionojnë si tregje të mallrave industriale dhe artikujve të tjerë. Kamera Adrianet u ndal paraditën e sotme në atë që njihet si tregu i madh industrial, i cili gjendet në lagjen numër 17. Tregtarët shprehen se po përballen me një situatë tepër të vështirë, e cila nuk mund të krahasohet me vitet paraardhëse. Diskutojmë vetëm seftën, thot njëri prej tyre. Po më keq ka ku vej, shkurt njerëz kemi bërë seftë akoma. Seftë që të bëjnë seftë tregtarët nuk ka. S'futet njëri në treg fare. Nuk ka kuqi blerëse? Absolut jo, në kategorike jo. Po se pas mendimi tuaj pse jo? Pse s'ka? Këta dhe unë të gjitha bashkë më lidhen këto këta. S'kemi shpjegim për këtë se aq. Diskutojmë vetëm seftën. Ka punë me më parim që ditë në kotë. S'ka punë absolut e për një një për shite i gje. Një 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 gje, asë për bukë dhe leku. Të vitë është fare zero. Të thush që vim kotë, të s'kena ku shkojmë. Ma e mira, kjo duhet me thënë, ma s'ka ku shkojmë a keqë. Qa duke dendut? Gjajti si. Po krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë? Ka më shumë apo më pak? Jo, jo, jemi zero këtë vit. Jo, këtë vit që ka rënë korona, jemi dobët. Jemi dobët, jemi shumë dobët. Po ç'të bëj? A rinë të përballoni shpenzimet dhe të tjerë? Jo, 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 fare këtë vit. Me ato rezervat e para po, se tani jo. Me këto tani. A tani çam na xhepet. Kruajn xhepet edhe. Në këtë hapësirë nuk mungojnë as qipenat e mbyllur, ndërsa më shumë se klientë në treg gjen tregtarë që bisedojnë me njëri tjetrin. Fillimisht tërmeti i fundëntor 2019 më pas masat kufizuese anti-Covid kanë krijuar një gjendje të pashpresë për ta. Në këto kushte nuk mungon edhe ironia për këtë situatë pa precedent, e cila duket se nuk do të ketë fund. Ne jemi në treg duke me dalë vetëm hiq 5 lekë nga banka, qoftë se kemi kursy 5 lekë deri dje. Me shpirt, a me pasërti, kemi punuar, që kemi bo, i kena heq, i e gjim nga 5 lekë nga rikë, i pakujt që ranë, hëtë në rezistëm sot, edhe të rezistëm nesër, sa po vjen, edhe ma mirë për bëhet. Në rojë e dirama, edhe në ishala e merë dhe i hekët në radha, ishte në duke të bëjt Shqipërinë e re, edhe farim ne. Ishala do zotit, a i është babaj jonë, babaj kombit.